Tirana u bëhet Tiranëve, sunum Tiranë të muaj dhe Tiranë të vegjel. Kur një gënjeshtër pranohet, atëherë ajo gënjeshtër me kohë bëhet të vërtetë. Kështu ndodhi dhe me Komedinë për efekti. Si edhe kundërshtarëve të komunistëve që flasin tashti fjalë e vërteta, ai ka një jashtëzakonshëm. Ka debat për atë figurë ka, do të ketë gjithmonë, por neve duhet të dinë të japim vendin me mençuri. Është një rast jashtëzakonisht interesant, kur them interesant, nuk dua të çmoj dhe të vlerësoj atë që është bërë në trajtimin artistik të këtij personazhi. Në radhë të parë ne kemi nevojë të paqëtohemi si shoqëri, të krijojmë një paqe sociale duke pranuar në mënyrë definitive të gjitha krimet që kanë ndodhur gjatë regjimit komunist, të jemi në gjendje të përballemi me to dhe të krijojmë kushtet për një pajtim të mirë fillt. Që nga viti 1956, kur dha frymën e fundit si mërgjimtar politik, estrat e Qazi Mulletit preheshin në Roka di Papa të Italisë. U deshën më shumë se 3 dekada nga rënja e regjimit komunist, që ati dhe disa personaliteteve të mallkuare të mbuluar me shpifje që diktaturës, të jepet më në fund e drejta e lashtë njerëzore, e prehjes në dheun e të parve. Mbi figurën e politikanit dhe shtetarit Qazi Mulleti, u hodh shumë balt. E vërteta u shtrembrua, madje aq skajshëm, sa figura e Qazi Mulletit u shndërrua nga arti i diktaturës në një karikaturë të urryer. Sot, Qazi Mulletit po i bëjnë derimet në tokën që ai deshi aq shumë. Me iniciativën e familjarëve, estrat e ish-prefektit të Tiranës do të prehen më në fund në atë dhe. Për familjarët, ky ishte një amanet i çuar deri në fund, edhe pse kalvari i mundimeve dhe persekutimeve ka qenë i pafund. Tirana u bë Tiranëve, derisa u bë Tiranëve, sunum Tiranë të muaj dhe Tiranë të vegjel dhe mësun njerëzit ashtu si donin ato. Kur një gënjeshtër pranohet, atëherë ajo gënjeshtër me kohë bëhet të vërtetë. Kështu ndodhi dhe me Komedinë për efekti. Mirë se u prish figura Xhaxhajt, po me shfaqjen e komedisë u internun familja. Do me thamë provun atë kampin shfarosët të Tepelenës, djali që ishte marrë nga bankat e shkollës, bashkë me zonjën Hajria. Dhe provun gjithë kampet e Shqipnisë, ajo zonjë vdiqin kamp, djali doli nga internimi në moshën 62 vjeçare, një moshu, pa formu familje dhe si shqyt e ti manë, nuk asë nuk shkërqenin, asë nuk tregonin kësim. Prona u grabit, pastaj babajin tim Haki e futën në burg, në morën një shtë gjanë, në nëzorën nga shpia, në hoqën nga Tirana, në qënë kavaj dhe s'kishim të drejt të këtheshim në Tiranën tonë. Kjo është një histori e një familje, por që i kanë dhe shumë familje tjera, po e jo në që e veçantë se pati një komedi groteske që në noqë gjithë jetën. Dhe me thamë drejtën, gjithë jetën nuk më kanë thamë vajza Haki Mulletit, po për me nga fy në theshen mesa Qazi Mullet. Ta që atë të qenë se unë jam pjesë e kësaj familje, historit e kampit të Perenës i kam përjetu qysh në moshën e vogël. Kur daja e rëshit Mulletit, tutkusi, shkonte në Tepelen me pak nipin e vetë dhe kthehen ka vajtë e baba dhe të regonte pra të të merë unë qaja dhe më thot baba në një moment, ndi gjo bardhë, pse qanë ka shumë? Po vdërsh, thosh ati e shiti, ja, po, majnë mendje, majnë zemër, se dovi koha t'i shkruj, e që diqme, në moshën 52 vjeçare fillova t'i shkruj. Edhe, me të vërtet, a i ka ke njëri, thojnë se unë se kam joft, po e njëf për tjerve, si edhe kundërshtarëve të komunistë që flasin tashti fjalë e vërteta, ai ka kënjë një jashtëzakonshëm. Ky ishte një amanet i babës tim. A amaneshtat ju shkrinë për Shqipërinë. Edhe na u dha mundësi jam i kthy. Hera parë që kam kënë një delegacion qeveritar, i mora lejë aty, a bën me shku deri sa të shesh shof vorrin e artës tim, gjajës tim, Roka di Papa. Edhe më shëjtënoj një shok. Unë kujtu se janë të vorët si vorët tona, aty ishin qytetë mërë. Edhe i them një priftit lajko që kujdeset për ta. I them, unë jam filani, i thash, kam i gjaj tu, po unë zdimi i lonë këtë kjo qytetë. Si ka emni, i tha, filani. Unë kam këni ri, i tha, të erë, tha. Kur ka vdeka, i tha, jena që ditë se këtu kur vdesin dhe të vetë fusin dhe, tha. Ati erdhen fjalime e mas fjalimesh. Edhe ka dhe i gjatë, tha. Ashtë i vetë me misliman në këto vore. Edhe këtë e kanë bo, se me lije me regullin, misliman
jashtë varëve. Me qenë shokët e ti, matë mund që ishim prifta, e kanë varos aty. Sa jeni dëmtuar ju si familje nga figura Qazimulletit? Ah, e bukra kësaj pune më djalë është, ata kishin hallë me marë pasurin. Pasurin. Derin 29 në këtë se ka lujtë kush, familjen e ti. Pse? Ishte Mislim Peza, ishte Baba Faja, ishin gjithë këta që a i kishtë në mu, si në lista, si ata që kanë kënë për para, këmëtën. Medaljen e komedis, fillun më ne. Edhe e bukra kësaj punë është se, a i që ka bo këtë komedi, ishte kap ka italiantë, o do dërnote me vdekje. A detar i shuar në vitet e regjimit, u shëndërua në tradhtar, i mirë arsimuari u paraqit ignorant, i kulturuari i trash, poligloti në analfabet dhe shtetari i suksesshëm që ka lënë gjurmë në arkitekturën e Tiranës, në një dallkauk. Zoti prefekt, erdhe të domrit? A, erdha. Buongiorno. Buongiorno. A e dini, zoti prefekt, që ka për vakti i sot? Së më, dike në tina? Qfarë dini? A te pra që ka bojë vaki i sot? A jo po kur dola në zirë gjitha mbi trape sa e gjatë i gjerë u në rohë. Në të? Se edhe juve. Na vëre. Po qazin, mole qazin, puna jo te aferin, go ma ti gongo. Janë me go treqin. Sigur do në ke arë. Me ardhin e komunistëve në pushtet, ish kryetari bashkisë dhe ish prefekti Qazi Mulleti, u bë pjesë e mërgatës politike të inteligjencës antikomuniste. Familja e tij dhe vëllait, Hakiut, fisi Mulleti, i mbetur në Shqipëri, do të vuanin kalvarin e gjatë të dënimeve, internimeve dhe përndjekjeve, deri në rënien e komunizmit. Ai regjim që ishte vetë një regjim i egër, batakçi, dallkauk, rryshfeqi, ignorant dhe i prapambetur, të gjitha karakteristikat e veta ja atriboi. Janë gjithi karakterit të një personajji që ishte kritësisht e kundërta. Portreti i vërtetit që Zimulletit me dy fjalë ishte kjo, që Zimulletit një qytetar dinjitos dhe i shkolluar, fillimisht në gjimnazin Sozimea, ku studiuan dhe vëlezërit Frashëri, më pas në kolegjin Galatasaraj në Istanbul, e në vazhdim studimet e larta në Akademin Ushtarake në Vjenë, dhe si pas bashkosëve, zotëronde, shtetë, shtatë, apo të të gjuhë të huaja. Nga një qytetar dinjitos e ktheu në ignorant e të pashkolluar. Nga një zyrtar i përkushtuar, autori e kthe në një zyrtar të korruptuar. Në asnjë marrëdhënie korruptive e Alzhverishi me varësit e tij, autori vendos të kundërtën. Marrëdhënia me Monin, ndihmesën e tij, ndihmën e tij që të ndajnë e sapë. Ai njeri që ishte i shkolluar, ai njeri që vinte nga një vatër familjare e kultivuar. Ai njeri që kishe krijuar raporte harmonike në qytet. Ai njeri që në ato kohë kur Tirana nuk ishe më shumë se 25.000 banor, ku çdo njeri e njite shumë mirë tjetrin, përfituroni që një kryetar bashki apo një prefekt, mos të dinte se çan ndodhte në qytet. Për më tepër disa 10 metra larg nga zyra e tij. Pikërisht aty ku zhvillohej aktiviteti politik i komunistëve shqiptar tek kafe Flora. Por ishte toleranca e tij. Toleranca e tij sepse brenda kësaj shoqërie ai demonstroi që ishte një njeri shumë modern. Pra nuk shkonte direkt për të krijuar konfliktin, po për të amortizuar konfliktin. Pra ishte një lojtar i rëndësishëm i asaj kohe. Dhe padyshim, ajo që ndodhi mbas vitit 44 është një histori jashtëzakonisht e trishtuar. Ne tashmë jetojmë në një situatë tjetër, nuk është as viti 1991 as 92. Tashmë kanë dalë prova dhe fakte pafund arkivore që Qazi Mulleti nuk ka lidhje me Komedin Mulleti. Gjitha ato janë përmbysje e sjelljes, e karakterit, e motiveve politike. Kështu që ky është fillimi për rehabilitimin e figurës së tij dhe personave të tjerë. Do bëhet me durim. Ne mendojmë që mbas 2 muajve do kemi një libër për jetën dhe veprën e tij politike. Besoj në 10 orë me 20 ai ka
ditëlindjen mund kemi të përgatitur dokumentarin në ti, Qazim Mulleti i vërteti. Simpoziumi shkencore do vazhdojnë dhe pasi të marrin gjitha këto, edhe ato zëra të keq informuara, dashakeqës, që sulmojnë padrejtisht figurën e Qazimit, kryesisht për pjesën e bashkëpunimit në një qeveri ku Islinge, do të kuptojnë që Qazim Mulleti është hero i gjallë që kryi qytetin, ku ishte përplasja më e madhe sepse këtu u kriju Partia Komuniste Shqiptare. Këtu e kishte aktivitetin e parë, këtu ishin edhe nacionalistët e parë. Është Qazim Mulleti është një nga çelësat që nuk e çoi Tiranën në luftë civile. Është në nderin e shoqërisë shqiptare që të çmontojnë gënjeshtrën dhe të pastrojnë baltën e hedhur padrejtisht mbi shumë personalitete të shquara, ndër të cilët padyshim është edhe figura politike dhe historike e Qazim Mulletit, krejtësisht e ndryshme nga ajo që propagandoi letërsia dhe kinematografia komuniste. Një djalë i këtij qyteti, një djalë që kontribuoi jo vetëm për Tiranën, por për mbar Shqipërinë, mjafton të shikosh pjesëmarrjen e tij që në rinin e hershme dhe derisa ai ndroi jetë. Fatmirësisht eshtrat e tij më në fund u kthyen atë, e them fatmirësisht se shumë prej bashkëpunëtorëve të tij, bashkëandetarëve të tij, bashkëvuajtësve të tij në mërgim nuk e kanë patur këtë fat. Ata që qëndruan këtu nuk e kanë fatin të kenë dhe një varë, sepse çfarrodhi mbas vitit 44, që një tragjedi tjetër për shumë nga patriotët, cilët rrugtimi tyre i qoj kësa në një anë, një tjetër i rrahën shumë dalë këtë jetës, por ata ditën me dinjitet deri në fund të jenë njerës në radhë parë, të jenë adedashës, dhe të kontribojnë për vendin e tyre. Qazim Mulleti ishte njëri prej tyre. Pinjollët e rinj të Mulletëve thonë se tashmë ka ardhur koha që figurat historike të kombit të shihen jo më me sy të propagandës, por e vërteta të mund të çlirojë edhe një pjesë të shoqërisë shqiptare. Për ne ishte sigurisht në radhë parë detyrim familjar ndaj figurës së veprës së tij. Ne sollëm në vend si familja amanetin e vetë, djalit ti të vetëm që nuk arriti të kërëj familje, Reshit Mulletit, për të sjellë eshtrat e babait në atë dhe, por ishte një detyrim më i gjerë shoqëror që ne ndjenim gjatë gjithë komunitetet të Tiranës dhe jo vetëm që e ndërroj dhe respektoj figurën e Qazim Mulletit edhe gjatë viteve më të vështira të diktaturës. Qazim Mulleti lindi në lagjen Suleman Pasha në Tiranë, më 20 dhjetor 1893. Kryetar Bashkiaj i Tiranës nga viti 1939 deri në vitin 1940 dhe prefekti i saj nga 1942 deri në 1944. Studimet e para i kreu në manastir, gjimnazin e Janin, kurse studimet e larta në Kolegjin Perandorak Galatasaray të Stambollit me medalje ari. A ishte poliglot, dinte turqisht, osmanisht, arabisht, gjermanisht, frengjisht, italisht, latinisht, serbokroatisht dhe greqisht. Hobi i tij ishte hipizmi, koleksionimi i suvenirëve, ku në shtëpinë e vet, një katë kishte shndërruar në muzeum të posaçëm, si dhe patinazhi në akull. Në 1912, bashkë me shumë studentë të tjerë shqiptar, merr pjesë në ngritjen e flamurit në Tiranë dhe Vlorë. Më 1914 është një ndër katër adjutantët e princ Vidit. Largohen së bashku në Vienë, ku jetoi aty deri në vitin 1920 dhe mbulonte rajonin e Ballkanit. Në vitin 1920, merë pjesë në Kongresin e Lushnjës. Qeveria e dal nga Kongresi i Lushnjës u pengua të hynte në Durrës, ku kishte destinacionin për të ushtruar funksionet e saj, pasi Kongresi e kishte zgjedhur krye qytet. Me ndërhyrjen e dajes së Qazimit, Mytesim Këlliçit, Abdi Toptanit dhe Qazim Mulletit, qeveria u vendos provizorisht në Tiranë. Shumë patriotë të Tiranës hapën shtëpitë tyre në dispozicion të qeverisë së re. Një shtëpi e Mulletëve u bë Ministria e Parë e Bujqësisë. Më vonë, Qazimi mbron dhe argumenton se Tirana duhet të ishte kryeqyteti i Shqipërisë, de jure në vitin 1925. Në shtator të 1920-s, është komandanti i forcave vullnetare kundër Serbisë. Më 25 prill, 3 maj 2021, ai merr pjesë në Kongresin për Bashkimin Kombëtar në Vlorë, si përfaqësues i Tiranës. Në qeverinë e Sulejman Delvinës dhe Fanolit, pati një detyrë të rëndësishme si prefekt në Dibër. Mbas dështimit të revolucionit, largohet nga Shqipëria. Në fillim vendoset në zarat e Jugosllavisë, ndërsa më vonë në Vienë, ku ndenjë si emigrant politik deri në vitin 1931. Kur ishte në Vienë, pikrisht në vitin 1929,
ai martohet me Hajri Jekusin, me të cilën pati vetëm një djalë. Reshiti, bashkë me të ëmën Hajrien, vuajtën për 45 vjetë në kampet e përqendrimit të Tepelenës, Savrës, Gradishtit, Porto Palermos e të tjerë. Zonja Hajrie vdiq më 1980 në kampin e përqendrimit në Savër. Qazimi kishte vdekur shumë më përpara, në moshën 62 vjeçare, më 28 gusht të vitit 1956 afër Romës, ku jetoi si emigrant politik.